Ishte një udhëtim me barkën e nimfës, me atë imagjinatën e nimfës, me këtë anije të vogël që kalon në të gjithë portet e vendeve mesdhetare. Kështu që në këtë udhëtim është normale që ne dhamë ngjyrat e çdo vendi. Ky ishte synimi jonë, të lidhnim me një fije të padukshme të gjithë Mesdheun. Se muzika nuk është vetëm divertiment, po është një terapi që të ndihmon për jetën në përgjithësi, që të gjithë fëmijët të kenë lidhje me muzikën, domethënë në të gjitha shkollat për mua, jo vetëm ato muzikale, por në të gjithë shkollat 8 vjeçare, duhet të ketë një fokus më të madh ke muzika, sepse muzika me të vërtetë çliron zemrën dhe të jep shumë mundësi për të jetuar më mirë.